Me rastin e 22 vjetorit të themelimit të policisë së Kosovës, sot në drejtorinë e përgjithshme të policisë së Kosovës në Prishtinë është mbajtur ceremoni solemne. Kurse ne kemi biseduar me zëdhënësin e policisë rajonale në Prizren, Shaban Osmanollaj, i cili për televizionin Besa pohoi se ishte gjenerata pare policisë tani 22 vite më herët, kur filloi policia e Kosovës. Si pas standardeve ndërkomtare dhe pati 175 pjestar të parë. Kurse tani kjo polici numron 9200 pjestar të policis. Në 6.2.2019 është stabilu policia e Kosovës në dimen dhe misionin e osobejës që ka qenë në Kosovë, në pajtim të të në rëzgut në kumët bashkuar dhe ligjët e aplikoshtë. Gjera dhe pare kë kandidatën të të për pjestar të këti shëllimi ka qenë trenimin në qendrën e policis dikesh në këtë dorë. Në vitin 1999, ka gjenerat fillimisht ka nëmëru tiku 176 pjestarë, të cilët me sukses e kanë përfundu trajnimin dhe pastaj kanë fillu ushtrimin e vërmëtarisë policore në teritorinë e Republikës Kosovës, si polit të parë të këti shërbimi. Këtë shërbim është të mëllu të kukrejuar në bazët në një policie demokratike dhe profesionale, një shërbim i hapër dhe i barabar për të gjithë të interesuar që të shërbim të bëhen pjestarë të këti shërbim në atë kohë. Pra si që thamë në dhe me herë, trejnimin e këtë shkot, apo në shkondën e policisë vërstuar, ka qenë trejnimi bazuar në standartët të larta, duke përshirë kodin e etikës policore, legislatuar në aplikoshme në Kosovë, hedimin e krimit, grumbullimin e evidentave dhe metodën e intervistave, politikës demokratike dhe fokusimin në besueshmërit e regullove të ligjit demokratik, përdorimin e armëve të zjarit, forenzikën dhe evidentën, dhe gjithashtu dhe kontrollimin e trafikut. Pas përfundimit të trajnimit me sukses, si gjeneratë të parë, atër pjestarë të këti shërbimi janë parë duke kryer trajnimin fushorë në përstacionet policore duke qenë shërbim të qytetarëve. Viteve të tjera, me rastin e kësaj dite, kemi pasur edhe ditët e hapura për 3 ditë radhazi, por duke u bazuar në vendimet të qeverisë, këtë vitë në rajoni nuk kemi pasur asnjë aktivitet post punës rutinore, tha ai. Policia e Kosovës vazhdimisht pikërisht në këtë datë e ka praktikuar edhe projektin e porta e hapur që të gjithë qytetarët e rajonit Prizrenit apo të Republikës së Kosovës kanë pasur mundësi që për 3 ditë rallës dhe të vizitojnë drejtorit policore, stacionet policore apo në stacionet në vendet ku gravitojnë. Një po, për faktin se ne tani jemi në kohën e pandemisë dhe duke zbatuar vendimin e qeverisë Republikës Kosovës që dhe ligjen anti-Covid, ne këtë ditë nuk kemi asnjë aktivitet të organizuar se për këtë se qështje. Është i vetë një organizim që është bajtër dhe tëtë në drejtorit e përgjusë në Prishtinë, ku atje sot kanë prezentuar provat të policisë si dhe Ministria Punës Branshme. Policia Kosovës ka mbi 9200 pjestar, të pëtët të abatar të policisë, të cilët janë drejt për drejtë me zbatuar ligjit aplikuar në Republikës Kosovës, dhe se në rajonin e Prizrenit kemi mbi 620 pjestar. Angazhimet e policisë kanë shtuar sidomos në këto ditë, kur tashmë qeveria ka masa pandemie, për ku dhe shpesh qytetarët edhe po i shkelin ato.